A mundeni ju që t'i tërhiqni vëmendjen dhe t'i jepni një vrejtje Zotit Balla për gjuhën fyset përdorur ndaj gjithë kolegëve këtu dhe për shpërdorimin e drejtës ti për të folur për procedurë? Kaq kisha, faleminderit. Faleminderit, zonja Zhupa. Unë mendoj që duhet ta rishikojmë kodin e etikës edhe të bijem dakord se çfarë nënkuptojmë me gjuhë parlamentare, jo parlamentare, po ashtu, e cila përdoret nga të gjithë. Zonja Kodheli. Faleminderit, zonja drejtuese e seancës. Në fakt, unë ja jap, nëse ju më lejoni, ja jap radhën zonjës Duma, me qënë se e cituat... Zonja Kodheli, ju luta. Okay. Nuk është problemi im, përdorimi i aparatit elektronik që keni për para se cili për të kërkuar asajo fjallë. Unë shonë e ekran, çfarë kërkohet? Dhe ndjek atë radhë. Tani pse zonja Duma, njërë vendos ta marrë një fjallë, njërë vendos të rigjet, apo ka probleme me përdorimin e aparatit, kjo nuk është problemi im. Kështu që më lejoni që unë të bëj detyrën duke ndjekur radhën, sepse atë po respektoj. Unë thjesht për gentilesë, kuptoj që njeriu ka mund të vetë gaboj, errare humanum est, edhe ta shtypi në mënyrë të gabuar dy herë butonin. Megjithatë, e kam shumë shkurt. Ndaj të njëjtin opinion me ju kur flitet për cila është gjuha parlamentare dhe jo parlamentare që duhet konsiderohet e tillë në gjuhën që ne përdorim këtu. Kërkoj shumë miqësisht zotit Spaho të mund të tërheqë ofendim që bëri për ministrin Spiro Pali. Ne nuk mund të drejtojmë gishtin tek të tjerët ndërkohë që duhet ta drejtojmë fillimisht nga vetja dhe mendoj që është një gjuhë pa denjë të një kolegu për një kolege, aq më pak të një zotërie për një zonjë. Dhe tjetra gjë është që kërkojmë prapë miqësisht, me sa mund të kërkojmë miqësisht në këtë sallë, që kur flasim për ligjin për lustracionin, edhe ligjin për në diskutim të gjatë ka tranzitor prej 30 vitesh që ka të bëjë me hapjen e dosjeve, të mund të jemi më të kujdesshëm, sepse më duket sikur në përgjithësi e kam këtë, jo në mënyrë të veçantë, nuk duhet të drejtoj gishtin as kërkujt, sikur ata që në fakt nuk duhet të heshtin në këtë rast, bërtasin të përzgjodhen më tepër lidhur me këtë ligj. Kështu që kjo është morale më shumë se sa detyrim ligjor apo i rregullores. Kaq kisha, faleminderit.